Mirë mëngjesi dhe përshëndetje, miq të dashur, shikues të Radio Televizionit të Kosovës. Mirë se u takuam edhe sot në emisionin Dytet. Po e hapim emisionin me dy mysafir, me shpresë që do të jenë një farë shtytje ose një farë inspirimi për të filluar jetën pak më ndryshe, jetën me fitness. Këtu pranë meje është Krenare Hyseni dhe Egzon Hyseni, të dy trajner personal. Nëse më lejoni më ju quajt kështu, Egzon. Patjetër. Mirë se erdhët. Krenare, sot jeni bashkëshort me Egzonin, kur jeni njoftuar, pasi që keni filluar të ushtroni me të mireni me fitness? Jo, jemi njoftu ma herat, dikun 11 vjetë kemi qenë të martun. Në sa mirë. Kështu që, 13 po. Cili ka qenë ai pari që i ka kap Egzoni. Peshat? Egzoni, jo peshat e Libis, peshat në fitness. Do, në fitness. Egzon ti ke qenë ai cili ke filluar? Ne kom fillu në moshën, ka fundi moshës 15 vjeçare. Arsia ka qenë pak i dob në pesh, edhe dëshia për me shtu disa kilogram. Aty ka qenë pas taj, kër i kumë po rezultatet e para, mas njëna është e pa mundur me lonë. Ashtu është, sigurisht kur ishe edhe dallimin e fotografive, si të mos djemë të cilet nuk kanë pesh, dëshirojnë me shtu pesh, e kanë bajgim duke të ves, njo shumë në shoqni cilet janë dobt dhe veç përshka këtë peshës kanë dëshirë. E pse të femnat po ndodhe kondërta? Apo më tregoni ku është ilaçi? Jo, pak ma demelavta femrat është ta. Edhe pse tash kam fillu është interesimi më i madh, po mu vetisu, taman me pas qef me ndrejsh trupin, me formsu, me hu pesh tonat. Sa është i rëndësishëm, them, momentin që vendos një person mu mirë me fitness, ta ketë ofër vetës një njëri profesionist, këtë rast trajnerën ose trajnerën që t'i ndihmoj gjatë ushtrimeve? Po, gjithmonë në gjitha ndrejtim, në fillim o shumë i fështirë, sidomos edhe në palestër, edhe nëse s'kishin me pas trajner personal, pa tjetër që vinë me qenë një trajner i salës, që li tullëzën që mos me bu ushtrimet gabume, po ashtu është mirë me pas parafërsisht një plan program të ushtimit, se ka shumë njerëz që edhe sakrifikojnë ushqime, të menu që jenë të e bëjt planin e duhur, edhe sakrifikojnë edhe nuk bëjnë diçka. Se prap i morin kalorit e te për ta. Kështu që unë e menoj që sidomos fillimi është edhe mos dashme për se cilin, që me qenë si një udhër e fys, mas njëna është e tina që vendos a do me vazhdu vetë, apo do me vazhdu me trener. Sigurisht, e përmend edhe njerëzit sakrifikojnë ushqime për me arrit, po nga njerë nuk është nuk është në rregull nëse ushqimi edhe ushtrimet nuk janë të udhëhequra profesionalisht. A më tregoni ndonjë recetë, a ka mundësi me hunger pite e fli edhe me shku fitnesse me pas një trup mbi krenare? Ashtu e këshim pas krejt. Pelo fitnesin. Nuk mëna milion pite, kështu që ma mirë pelo fitnesin. Prapo është ma mirë mësë milion fitnesin se spoko e zbut pak. E zbut, po dhe bile me... Spoko dhe ka gjoni një hek. Me hek veç Marokon po thut ushqimit me një pjesë? Jo, po menaj edhe nëse s'munesh më lujt në ushqim, prap fitnessi është plus, se nëse nuk munesh më shku të poshtë me pesh, bilem s'paku stagnon që aty me jetës që aty edhe, është shumë ma mirë. Po shumita mashtruen se, si do mos në moshën në rej metabolizmi funksionon pak ma mirë. Qa shtu e shmore e këzonën e të thonë, po has më trashta, si i bona 30 vjetë, tash në lukatrice, tash drojgjës edhe shumë mirë që e cike. E sidomos për i kësaj moshe, duhet na me qenë ata që e përshpejtojnë metabolizmë. Ska lida me fitness, s'po këmë një aktivitet fizik, që ritmi zemrës e kalon puls 120-140, s'po këmë me qenë një aktivitet fizik 40 minuta, 60 minuta brenda ditës. Brenda ditës. Ok, për kardio është fjalla kryesisht? Pa marë pra asy që dhe ushtrimet fizike që i bojnë anë fitness, edhe ato ngritin pulsin në qatë shkollë që e përmena, po nëse s'mun është me bo fitness, mun është me dalë me ecë, mosë me ngonë gërmi, nëse s'ki ko për gërmi, ki ko me orë në punë në komë. Shumë mire të cikë, tha, nëse nuk mund është me shku ma nalë me ushtrime me trobile që aty me metë, kështu që edhe ecja dhe ushtrime tjera fizike që mundën nga njerë, si do mësë pandemina, vetëdisu, se qëfar ushtrime mundën me bo dhe në shtëpe. Po më interesan, në shumicën e rasteve këngëtoret, si do mësë, po dhe këngëtoret, sa kam filluar në për videoklipe, të duke më pak ma muskulios, ta qesin këtë pjesën e tëre, kam dëgjuar pak para organizimit të videoklipeve që ushtrojnë intenzive, është them, dyjov. Sa është e mundur me arrit një qëllim brenda dyjove,
unë mund të nëse jetu ushtru vazhdimsi, edhe do në rrit ritmin që ato dy javë që me dal pak ma bukur në videoklip, është e mundur. Po jo nëse ke qenë pasiv krejt kohën që ato dy javë monohesh. Për ndryshe na e kena edhe fitnessin tonë këtu në Prishtinë, ku edhe punojmë, Flex Gym. Edhe janë disa prej këngëtarëve që ushtrojnë aty, po jashtë sezonës, sidomos para se me fillu këto nejat, kanë qenë shumë aktiv. Tash janë humbë e gëzonë, që qërë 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 është normal se kanë njëri e ka një rutinë pak më të ngarkume. Po nuk bën me harru qysh e ke ndrejtë dhe qysh jardi ishë aty, mund është me prish shumë lirë. Është një motivime. Unë e menoj që është seni ma real një jetë është trupi, se ti punën të shpërblinje, ti a këthën shpinën, ta këthën shpinën. Ashtu është. Krenuare, a ka ndë një ushtrim, ose gjatë ushtrim, mas ushtrime, po flasë mos më njëri lotë shumë, shumicën e rase, përshama ankesa që janë, o, kesh fitness, nuk mëj me dal, kesh fitness, nuk mëj ta me shkum pun, me kry një pun, mu po mdoko që kjo pak e gabu me që kjo pikpamje, pse jo fitnessi, mos me t'jep t'ju energji ma shumë, për me vazhdu ditën. Zakonisht klienta tonë startojnë ora 6 më nxes, edhe direkt mas ushtrime vazhdojnë me punën. Si ka ndodhë me... Unë muna me thonë që nëse dikujnë ndodhë, atëherë është arsye e planit të ushqimit, se nga burimi kryesor e energjisë është ushqimi. Edhe nëse na nuk kena ushqy me vlera ushqyset mjaftushme që i vynë trupit, pa marë prasyrë kena me qenë të lodhën. Për ndryshe, unë boj 4 njavët kardje për veti, boj gjitha me nxes, para se me fillu punën, punën filloj në ora 6, kardje në startoj në ora 5 me nxes. Të mërkurëve, kom plan programi stërviti komt, qatë dit nuk bëj kardja, edhe shkoj shumë e lodhën punë. Në thonë, qatë dit duna me pi një dy ekspresë ma shumë se sa ditëve regullar. Për mu këfil. Kështu që këtë është në pytjet e edhe të ushqimi, o shumë, lunë rol, shumë ushqimi, ose ko shumë njëzë, për shumë, kanë dalin atë maheret, kanë pi alkohol, edhe pa morë pasysh alkoholi, prapë se prapë kam e dhe mu lutë. Sigurisht, krenare sa është e letë me punu me një vend punës me bashkëshortin, sidomos me një vend punës si fitnessi. Kun shumicën e rasëve në agrate kemi problem, veç me pa të ushtru, lemo me pa të ushtru dikon. Jo, për mu kun shumë e letë, se di nështë taj në mësu, që sa vite kemë fitness 10 vite, kështu që e din që e ka profesion edhe... Profesion normal edhe... Me egzonin kjo pjesë edhe sigurisht asë për ty sështë nëjta. Për mu jo, se vishë femë në ushtru. Por, jo kam për të kjusë. Pa, i ndodhë krenuarës me ushtru në ideal, që të pëdu me dalë të kjo pytje. Nuk kanë asa si kjo kjesë, a vjendë. Po, si të shojnë e gëzonin të turna, i bjen pishmana, i do të dhe ma mirë së ushtrajte të krenuarja. Mirë shumë. Menaj se në gjitha profesion duhet me nda punën. Punën, dhe në normal edhe jetë ashtu është, shumë mirë e cike. Vësaj për këtë moshës, ku njeri ju duhet me fillu me me pesha të ronë, dhe në shoshpesh në fitness, djemë shumë të ri, vajza të reja, shkojnë me pesha shumë të ronë, dhe thomë, sigurisht të kanë synim dhe një olimpiad, fitnessit, ose të buildingut. Gjithmonë, pesha du të më konë racionale me forcën e trupit tanë. Bodybuilding dhe me thonë ndërtimi trupit. Nuk dhe me thonë me pesh ngritë, dhe me thonë me ngritë pesha. Gjithmona du të me ngritë qatë peshë që është maksimalja e jonë, që na e ekzekutojmë ushtrimin mirë. Kështu që mundet me qenë maksimalja jam shumë ma e naltë, ose ma e ullë se maksimalja jote, kështu që nuk më bërë me thonë, përshamu, këj ka ngritë 30 kg, edhe ti du është 30 kg, nuk është pa tjetër. Pa tjetër është me ekzekutu ushtrimin mirë, që mësë me gabun ushtrem, që mësë me pas lendime, edhe normal që nëse dhe bërën me peshë shumë të letë, ti e ki forësën matë madhe, normal që s'ka me qenë trysnija ndaj muskulit, sa duhet. Kështu që pesha racionalizohet në basë forësës personalit se cëllit individu. Sigurisht, sa herë njofë propozoni të them shkuarje në fitness, përveç gjithë ditë, se one një ko fillova gjithë ditë e mu do këtë te për... Na i propozojmë... Jo vetëm përshka këtë angazhime, po përshka këtë një lodhje së mvete që e kisha. Bëhet si obligativ ose si rutin deri të mësosh, kisha më thonë. Na ka rase që klientat ushtrojnë 3 njavë,
Po nëse ushtron 3 herë javë, atë duhesh mi kombinu grupet e muskujve që zgjatë treningu, ose për shembull 5 herë javë shtunë e dille pauz, po nëse ushtron 5 herë javë treningu zvoglohet se e bën vetëm një grup muskujve dhe i kryen me kardio me krejt për një orë maksimum edhe vazhdon punën. Wow, mirë shumë. Krenore, mosha e vajzave që vinë fitness, them të reja, sa është e lehtë për ty komunikimi me to, ose spjegimi ushtrimeve, them të vështira, se nga njerë janë të komplikume. Po, normal, varet e prej personit. Ka person që shumë shpejt e merë, do më thonë, kër i tregane, bën ushtrimin shumë mirë, po ka person që duhet me pas kujdes shumë. Mi-a përsërit disa herë. Po ushtrimet në grupa i preferohen? Jo, në grup jo, në fitness të na jo. Është pak problema? Jo, personale vetëm. Vetëm personale? Po, personale jo. Ka moshat ndryshme, prej 14 vjetë kemi pas, që jo në kur pak me mbi pish, edhe deri 60-65. Perfekt, super. Faleminderit shumë për kohën që ishit sot pjesë e misionit të ditë, ishte knaci. Faleminderit të juve. Mirë se dashur dhe koha për storin e parë për ditën e sotme, ta ndjekim së bashku, pastaj do të takohemi prapë këtu në studio. Shikues të dashur, kështu pa humbur kohë, po e vazhdojmë emisionin me pjesën tjetër të mbetur me të ftuarën e radhës. Këtu në studio kam Flaka Kokollin, animatorën e parë profesioniste në Kosovë. Mirë se erdhe, Flaka. Mirë se e gjeta, faleminderit. Pse e para dhe e vetmja? E vetmja nuk isha thonë, po... Profesioniste? Po, me diplomë, ndërsa. Me diplomë? Po, dalimi vetëm është ajo që është që kom përfundu bachelorin për animacion, e kom përfundu në Budapest para 2 ose 3 vjetë jonë bo, 2 vjetë jonë bo. Mirë po animator tjerë, ka pilot edhe ka shumë talentum ka që jënë mësu vetë. Ka pilot, po në shumicën e portale e emisioneve që për shumë kuve të fundit është Flaka Kokolli, edhe për diri sa i për cjela, thash pse e para profesioniste? Se ju që studioni këtë fushë, dini ma shumë halët e dirë të teme dhe studentve dhe animatorve të talentum që ka Kosova. Është që ajo, përshkak se në Kosovë nuk ka fushë të animacionit për me studiu si bachelor, master, apo qka dhe tjetër. Kështu që kushdo që kanë qenë para pra kështë interesun, për gëtë nuk kanë pos ku mu drejtu një farë mënyre. E për këtë arsye edhe unë kisha qef që të qysh me vazhdu me animacion kur erdhve që puna e fakultetit. Wow, sa mirë. Ku i more hapat e parë, ku e vrejte vetën se edhe për animacion, duhet ta kesh një talent. Tha Flaka, kur e në studiot ashtë qysh përdo këtë studiot ashtë se jo që punoni me filmat animuar e keni një pikpami pak ma ndryshe për senet që janë. Edhe ju lipdova të pijat. Te pijipën që i shumë, por nuk je epi kjo e vizaton atë të filmat e vetë. Po s'po di, po mendoj është fështirë për studentë, sidomos për dikën që e ka një fushë që i ka përqy për një prej një koma herët edhe nuk ka kem ku me o drejtu ma sa kësështë. Për mu ka qenë fëdhimisht veç filmat e vizatun si për shumicën, që shion nuk ka qenë diçka ma konkrete, më kam pëlqy. Po e kom pas një asë ndjenje për du me bëllë, nësi për shumicën e seneve që i ki kur je fëmi. Po ma ndej u konkretizu shumë kur ka artë puna ka 2012-2013, pa ta marrë pjesë në një workshop Anibari që e ka organizu, edhe ka qenë punëtorin cilën kemi mësu shumë për bazët e animacionit. Ka qenë një javë dikum, po veç e pa ta po që për një me është të më pëlqyë edhe ko ka edhe procedura është pak e lotëshme, po më pëlqen që e procedura e lotëshme. Edhe ma ndje vetëm këm vazhdu me u përfshin ani barë si vullnetore, si koordinatore, ma ndje i kom njësmi për gjithë filma që është faqen festival, edhe ma ndje eventualisht unë bona për fakultet. Sa mirë, mirë shumë, po animatorët tjerë ku e marrin për vojen, praktikën, për animacion? Po mendoj ta shkohën e fundit është krejt ma letë shkohëku i internetit edhe fakti që krejt informatat jenë ma qasëshme. Kështu që ka plët kurse online, ka plët akademi që funksionojnë si kurse që mund është mi mbajtë online.
Ma ndej shpesh është internshipin të dikush, të mëson diçka bosh, pjesën tjetër është ku je interesuar. Domthonë si puzzle, pak aty, pak aty për me kompletu. Edhe kur shkon fakultet, ditorte është fakulteti. Po, po edhe kur shkon fakultet prap ka me u duhet me i bë krejtërat, se dha ata e kanë një hapësinë të limituar me çka kanë me të mësuar, nuk është se normal. Kan mi hi se cilës tem se të intereson. Ganjerë besa ndodhë me zbulu edhe jo diçka të re. Po shpresaj. Gjatë përdorimit të atyre. Shumë shpesh, se është teknikë që t'jep shumë mundësit ndryshme, ma ndej kote për shpesh përzimje teknikave, eksperimentet ndryshme. Kina me dalë të ato teknika, me nas figu dhe neve pak si qka është animacioni që shbotë, se na e shojmë atë finalin, na pëlqenjë shumë. Filmat e vizatuar, po jenë edhe reklamat që po përdorën po. Kove të fundit, reklamat animuara, që në Kosovë jëmë vetë dëshmitare, nuk vlerësohen atë shumë edhe nuk paguhen atë shumë sa duhet. Po, e vërtet. Se më karo rasti vetë me kërku një spohi, se jes që të tua në ku. Për reklama dhe për filma, pak jëmë fushat në ndryshme. Ashtu teknikisht jënë, ndoshta në gjajshëm, po shpesh din edhe qaj e pjesa teknikës me qenë dy komplet ndojme prej njëna tjetërës. Këto që i shojmë si reklama, ma shpesh që është një logo të këllë viza, diska, zakonisht janë motion graphic që quhet. E kryon një formë dhe ma ndihë qatë formë manipulon. E filmat zakonisht... Përdor? Po, mund është ndryshe, mund është me ngushtu, me qëka do që ki nevoj me bo, me lëviz në ekran. A filmat zakonisht janë që duesh me vizatu karakterin non-stop, tu për sërit, nuk mund është me lëviz ose me manipulu me formën e karakterit, po e vizaton për herën e dytë. Tash, shumë teknikë, po një sekundë që shohim në televizion, i ka 24 fotografi, 25 ose 24 në vore, tash. Wow. Kështu që qaj është, janë 24 herë i vizatun karakteri, ose 12, ose mundet me qenë kombinim, ante ajo është shumë teknike, atë vynë me vizatun se cilja na duesh me të bot dikon ma shpo, dikon ma ka dajnë. A e ki dikon që më nësh me përdojsh, po, sigurisht. Po. Mirë po background, për shembull, e vizatën një herë, edhe ma ndej ti vetëm karakterin e lëviz në qatë background që e ke vizatun një herë, që s'ki nevoj. Gjithë shka me vizatu për s'dite për s'kete. A, dhe për konjëm të menu, për to me jenë gjeri. Për më vërdi nisa jetë është... u fosë se e kom për cilë shumë kete epizodat. Ajo është tamën kështu tradicionali, a maksimum që mundet me shku ku e kam vizatu, e kam pikturu për bja një herë. Background më ndej karakteret në fleta i kanë vizatu, se nuk kam post në atë ku 50-a, 60-a, sa ka qenë. Ama mu ma shumë më pëlqenë që ato në atë ku që kanë dollë, diçka më dokën ma ta ma në filma vizati morë, se vrejën pak diso defekte aty këto që kanë betë. Edhe ajo gruja me papuqe që ftyrën s'kina mujtë mja po, kura ke mujtë mja po. Jo, është një epizod me akull, diçka që është gati me dollë, po s'del. Që ato e ka lënë shumë interesant. Asu nuk jam shumë fanë se këtë në tre javë, me të ndrejt, jam ma shumë ka dy deja. Dy dej për po. Dy dej është qajo, tre dej ma ndë janë filmat se që po bohën sot. Po, a gjenë që është një diskutim edhe në mes të animatorve, për me ndaj regjisorëve të filmave të animum, se shpesh 3D-ja shihet si përmirësim i 2D-s, po shumë a shumë ndoke që është veç janë dy zhanrat ndryshëm, sigur me dhonë muzika pop, muzika rock, a që ka do nuk është njona ma mirë se tjetra, a janë ndryshe për njona tjetrës. Edhe ki zhvillim mrenda në 2D që botë, edhe zhvillim mrenda 3D-s, ta është unë e preferoj 2D-n, edhe këmë gjithë në bashdu. Po që edhe prej kuandit shikusit, edhe pse nuk e di se që ka ndonë në animacion këto detajet, po shumë a shumë pëlqenë kur i shoh filmat vizatimor, se shikoj hala, po është e vërtet, se i kom vajzat e vogla, po adin, unë ma tërhek unë synën shumë a shumë, jenë diçka shumë ma atraktive për mu. Edhe për mu, jenë shumë ma të pëlqyshëm, edhe për shpresaj. Tja, ke fillu me bondo një karakter cilin e ki mendje ose që thunë të ardhëmën, për vizatoj një sekundë, shtë një 24 herë. Tomi e në gjeri edhe kom e përdojnë të ardhëmën filmin tam. I kom po si thmi ma shumë ato karakteret, ma ndi kur kom njës me him punë të ardhëmën, ka qenë puna ma konkrete. Po e kemi filmin që e kemi realizu së fundmi edhe jemi të punu në një tjetër. Kështu që po, ka funksionu. Ka funksionu. A ke pas një karakter kështu ma për qefi si fmi që... Prej filmave. Po, prej filmave sa ti mo. Po, kanë qenë... Fëndej Bang Bang, unë e kena pas po. Kërë të nga turke që to. Po në Bang Bang e patën qitë nuk e di që kam përkëthy, se zakonisht i përkëthajshin krejt në dryshe, prej që kishin emrën për një me.
Për ka që një spirited away është... Së më kujtohet e më rështje që ka pos. Është animacion film i gjatë, jo serial, për ka qenë japoneze. Kanë qenë që ato që më patë në pëllqy, për më ndaj edhe në Cartoon Network. Kanë qenë ato Powerpuff Girls dhe Dexteri. Po, akoma janë nëse nuk jam po, gabim. Po, që kishin ndru. Po, i kanë ndru, i kanë fryjë do buzë dhe doj, nuk, i kanë përshtat me, me jetën kohen. Sot, me kohën. So ka qenë për të vështirë, flok, udhëtimi jashtë Kosovës, vajzëri, studim në një dekë që nuk ekziston në Kosovë, sigurisht ke pas e pyetje nga kolegë ndryshëm, cilët kam pas dëshirë, po jo nga njëherë nuk mjafton vetëm dëshira, si dhe mos Kosovë, para dëshirës duhet jetë mundësia, pas edhe dëshira për të shkuar jashtë dhe për të studiuar. Në fillim, ka qenë pak ma fështirë se kom shku shumë herë, diku 17 vjetë të pikë që i, kom, i bjan që i kom pas. Ka qenë fështirë, veç ajo tranzicioni prej me jetu me familje, mi pas do sane ma të sigur ta, ta shki me këshyrë banesa, me qëra, kimi ronë fije. Plus, edhe kom qenë të punu, sa kom qenë atje, kom japë mëse ma anglisht. E u do fke me barazu pak jetën, që, se një. Nuk do isha me qenë komplet borë financiare, edhe për neve ka qenë fështira, ashtu se sigurisht. U duft me, me rahatu me dekredia, me se në si krejt familje të shqiptore. Aja ka vlej flok? Në fund, po, se puna, po mendoj, nuk është që po kam probleme me gjithë punë, ose që po kam probleme për në profesionalisht. Mun, me këtë profesion e privatisht, besa të shpia, me, mundësh me, me bu një zgjidhje, me mon një, një pagis. Të shumica tash që bëjnë dëgjajnë të punun me Upwork ose freelancer që janë disa portale online ku mundësh me kontaktu me njerëz jashtë që për kërkojnë animacion, që për ta për arkitekta kom dëgju. Po, edhe për animacion, për design, për krejtë. Se pagesat për në matë mira, sigurisht. Shumë matë mira, se atë në ju vjen shumë a lirë, neve po, na vjen shumë a mirë. Po, se, definitivisht. Se këtë qëtë që u boni farë kombinimi interesant. Po, mundësh edhe për momentin film që jemi të punu, jemi diko ekipi 7-8 veta, kështu që përveç me edhe 6 veta tjerë të, të Kosovës jenë të punu në qëtë fushë, kështu që prapë se prapë. Mjaftën për mdo këtë diku më kap, ma ndej pun, mas pun e njëri, mas njëri gjithmon gjendën që të sanë. Po, del një pun atë, del një pun atë me kontaktën në rëshme, dikër, dikër sigurisht. Po planet flok, cilat janë planet më t'ju tje? Nuk e di. Jo, më vishë të vazhdu. Animator pa plan punu, vishë që ka bë një fletë dhe që kjo është ka dinja mi kushtita. Për momentin jemi të e bo filmin, po planifikojmë katëtori me përfundu. Kur të përfundon kjo, është kjo procedura e festivaleve, kur të përfundojnë festivalet, gara ndërkohë mbjen me na ide tjetër, perfect. Aplikoj për na i film tjetër, perfect. Se, perfect. Që kjo dikon është, për më nëmë. Faleminderit shumë e doshë, që shumë presat pjesë e emisionit dhe ditë nuk në aqa. Edhe unë, faleminderit shumë për ftesën. Me që të doshë e koha për storjen e ditës së sëdme, ta ndjekim së bashku, pas taj do të themi prapë në studio. So bad.
Çfarë atmosfere në studion e emisionit dytët. Mirë se erdhët të Nila Magjuneve, dat Magjuni. Mirë se e gjetëm. Është në atësit ju kemë studio, me qenë se në pandemi bajegi shumë, na keni shoqëru gjatë të them këtyre viteve, së është viti 200 atë him pandemi edhe që 2 vjetë, jena të e përjetu një izolem, edhe jena të kërku të Nil, gjithë qysh me pa, diçka të bukur në rrjetet sociale, edhe aty të kom njoftu ty mas pari. Facebook të babit, e vedati. Po, faktikisht, nëse diçka të mirë ka pas prej ketë këtyne të këqijave, të rënditjeve që na i ka shkaktu kjo pandemi, ka qenë që na ka jap një hapsin, mi përmbush disa gjana që na kanë met peng pak njetë për shkakt të obligimeve shumë ta që i keni pas. Na e kemi shfrytzu kohën për mi shfaq dhe pasione dhe talentet familjes. E kemi kënu bashkë, besa unë e harmonikën faktikisht si instrument me cilin punaj e kom lonë që sa kohë. Për ndryshe me do atë e sigurisht po jo do këtë si figure në njoftën, me qenë se në shumicën e ndajave ose kur kanë këngëtarë ndë një koncert, diçka e shenit të piano, të sinti. Po, të sinti kërësisht. Edhe bashkë, neve nga ka shë përmenej, nga u ka gjinë që kjo kohë për më ju këthuj pasionet vjetra pak e bashkë me të njëllë një kemi bodo kohë, këtë ndryshe kjo ke kapësanga. E konvertu me një kong t'jugut. Po shumë mirë, me një kong t'jugut, po dhe ti pa e gizonin e mirë, po m'interesam se si jetu dalë me këndu, po jetu najtë me instrumente, kur e dinë që fitimi është majtë. Se është ekonomist me profesion vedati, si kur se omë, po na fitojnë a që shto, dika tjetër, fitojnë omë prezantim vedati në instrumente. Puna e kënimit ka dhe obligime tjera, kur je frontman është pak ma ndryshe, do të dhe mu marë shumë njerëz edhe dishysh. Se di, është një farë obligimi të cilën s'kisha pas ambicje me marë. Për ndryshe, shumica instrumentista o kënojnë mirë. Ma, ka një herë ma mirë e se këngëtarë s'ka këthamone se vedati s'ka kuptim me thonë. Vedat për ta kom zilin, se qika t'u ka rritë 16 vjetë, se folja për në kështë. Pa i tash kjo, sa për gëzona, sa për marë kompliment, ta një për ma kujtën sa vjetë i këmë bo. Shtë që, a din që am tha kore nesëm? Tha, te ajo kaltrina që do këtë si Rihana. Sa mirë, faleminderit shumë. Të Nil, ku e shë vetën të ardhme, apo të flenë muzika në shpirt, mëse këqërë nëse ta ka imponu babi, se zakonisht këngëtarët, fëmijët këngëtarë për shkojnë, doktorat fëmijët për shkojnë, mjekësi për studiojnë. Me të thonë drejtën, kështë prej shkollës fillore, ma shumë një më kone minë në përshkenca, kimi, fizik, matematik. Edhe kështu po mendoj që profesion kryesor ko me pas diçka në qatë lami, ama kështu muzikën po mendoj që gjithë ko me pas hobi kështu deri sot plakna. Sa mirë, bravo, do me thonë shkollimi zbon me mbet as një ranash, si do mos të ju tritë, është një fanë entuziasmi që po knaj, ndodhë në herë edhe me thirë, në imbramje, ti bënë e pak disa vjetë, e mundet me t'hinë qef pagi, salet të kjo mesajë për tri tjerë, mësu ma shtroni, sigurisht që shkollimi është taj kryesore, diploma në gjithë duhet gjithë qysh, epse na nuk e shfitzojna, se s'na u ka doshtë si me vazhdu për punësim, po mendoj, po është... Po në faktë kështë punaj, edhe pun tjetër. Apo, si ekonomist. Perfekt, atëherë, apo mund është mi me nga gjithë dyat vedatë, so... Fati që unë e përni një kompani amerikane, cila e fillën punën, kur këto është tre mas dite. Edhe kom mundësin më këthyn, edhe kur këthejna në 2-3 mëngjezit pe i mrame muzikore, kom mundësin e flajt dhe në 12 një. Okej, perfekt. Mane, si të qona, vazhdoj punoj dhe në 7-8 mrame, edhe qashtë. Perfekt, po kjo verë... Virtualisht, kryesisht. Po, perfekt, po kjo verë o kom pak ma e ngarkume, për shkak që verën e kalume, keni pas kohë që thete edhe mi zbulu disa pasione. Qysh t'u ka do ka atmosfera në përgjithsi? Ka pas shumë ma shumë diaspor, o vrejt që njerës janë përmallum, ka pas atmosfera ma shumë, ka qenë shumë intenzivë atmosfera dhe ka qenë me atë idenë që kur po mshelet, kur po mshelet dhe disisht ta shvëtëzojnë. Tu prit, gotë del, gotë del. Edhe ka shku këgja, këgja mirë. Më do këtë ndo asma nuk ka mungu as një iftuar. Gjëstuaret ka pas kodë me zë kam prit me shku. Mirë ka shku shumë. Perfekto, Nila, e ki dikon që të inspiron për i këngëtarve, po flasë shqiptarë? Me të thonë drejtën, jo, ma shumë kështë kom ngu muzikë anglisht prej e vogël. Normal, ka disa artista kështë që më pëlqenë edhe shqiptarë, po nuk është që i kom kështë si... Po babi kryesisht i bërë shosh një këngëtarve që këndojnë këngën populore, si në përdas, ma ashtu. A e ke po në erë vetën të arën me thonë? Me të thonë drejtën, jo, nuk e kumpa vetën pozitën e. A dimë se vëllëpse shumë ajlitë dhe datë, si dëmës për femnat, kërë e ka një menager ose dikën familjar që e për cilë në për... A dimë qysh,
e kemi analizuar shumë këtë punë, se kjo ka qenë edhe 2 vjet shkollë turk muzikës. Oh, mirë shumë. Mane e ndërprejti, është autodidakte, si une. Edhe, se di që shme thonë, t'jallim kohës, le të rritet pak, le të pjekët halo, e shë vetë, a bedin. Nuk kom dosh me sforsu shumë, me gjithdo kështë mja paracaktu rrugën. Normal, sigurisht. Se edhe, nështë edhe që une vetë jam këtë industri që shumë më të, me lejloj këmëtarë këm punu, nuk është bashkë industri e letë, si do mësë për një famën, është pak më afshtirë, edhe nuk e di, që me thonë, nuk ja kësha dosht fort, më marrë kemi këtë punë. Na shta me lonë si hobi për thumë, si hobi po. Po e ka në një refrenve do atë të Nila, një jo po dy refrena, cilët i kombinojnë me zona dytë zbashko, po sigurisht e të ushtru në shpe, pandemija, mshelën. Në qatë kone pandemis, u këthejshin retro ndo kongë vjetra. Amerikane është një kongë, ju bilan këtë mija? Po, e ajo në qatë kohë, në pandemi, ku jem kohën që shumë veta e ka një stalu TikTok-on, që atëherë bo si trend që kjo kongë me këndu, du me thonë. O, sa e mirë, sa e rrë gjatë të gjatë sa mirë. Nisa më bronë në mënë të folë. Shumica generatë e saj, përshirë dhe të Nilën, janë të ledzu 90% kohës anglisht. Edhe mini që është artikulonë anglisht, jetë pa menë. Po problemi jo që i shqip kërë përflasën, nuk i kanë artikulimin që ashtu si në anglisht. Kë e konit mirë, se do me thonë, në aspektin ndërkomtari ka dyrë qelë, po e këmë këshillu me ledzuka pak edhe shqip. Shqip, bravo, ashtu është. Se tani artikulimi pak ma i fështirë shqip. Ashtu është, bravo, shumë mirë që e cike. I know you belong to somebody new, but tonight you belong to me. I know you belong to somebody new, but tonight you belong. Kjo është kohë në vitet 50-ta, e motrave N, Amerikës. Të njën, dështa, kjo moment jeshtë shumë e rrimë e moshë dhe po do këtë pak i thjeshtë, po kur kalojnë vitet edhe kur babi plakët e kur i sheti këto video dhe në përjetës sociale, ki mu knaqë që i kërë alizu. Po që ma bune pytjen ma herët kush t'inspiron prej artistave shqiptarë, kështu pe artistave shqiptarë jo, a më inspiren pe e vogële këm pas babi. O, sa mirë. S'po qajmë, e kene edhe një refren tjetër nëse nuk ka bëjmë? Po. S'po humbi më ku? Ashtë Simon and... Garfield, da? Po. Kjo kongë është shumë interesant. 65 në bo, për shkak konfliktit financiarë dhe shpirtënorë, në atë kohë që ja ka njës njerës mu bo shumë materialista. Po që a me thonë sëtë? Wow, para me tohë aty në vitë. 65 për materializmë. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Faleminderit shumë, një tekst fantastik. Tonila, kur filloj, babi mi postu ato video edhe komentet e ndryshme, sa të kanë lonë ty për shtypje, a ke pas një farë ngurimi në fillim me mi buku? Jo, s'kum pas ngurim kërë, se të ashtu pe e vogël, 5-6 jetë, kem bo shumë video që shtu me... Showgirl, ko ka. O, është, në menej që është sa një lindu në kjo punë. Definitivisht. E paracitjes publike, sa është punë e shtirë, po të një lasë e pas ka probleme. Unë një njerës për shambull që jënë konë luftrat ndryshme, po paracitje publike jënë dridhë. Qa është to? Por shumë, kjo është sani lindu pak, une nuk e kam problem, si 5.000 shiku, si 200... Po, paracitja publike është plëm që shrije. Ashtë, po është pak sani lindu që, po di. Veç e kom pas një koncert, kështu o kon si festival, e ka pas em në seris, o kon, kur e kom kry klasën, e nuk tash dalë 11, ndo më thonë para 2 vjetë.
ka pas shumë shikus, o kun sot kuqe, ama që aty kun pas emocione, ama kun knu me si mshrel. Për më sui pa, më ke para me duqës janë. Po. E mira në studio që ishe veç kameramanat, nuk e disa këtë... shikusë, duke shiku në shpesh, që... E të kam kritë, po hajku. Po shumë pas ka po, po më vjenë shumë mirë që ishe cëtë pjesë emisioni 2 ditë veda të Nil, fa im dirët shumë edhe njëherë, kësha pas qef me përmbyu këtë emision edhe me një kongë fund. Me këtë zotë ambël të të Niles. Provojmë në Nikon Jugu. Mis të dashur, falënderit shumë që ishit pjesë e emisionit dy ditë të sot, ju falënderoj nga zemra, dhe në takimin ton tjetër, mirë mbetëshit. Të Nila dhe Vedoti, po ju përshëndet me këtë kongë. Falënderit. Tu më në kuqë, moj bel hong, ma bëne sy, ma bëne dor. Tu më në kuqë, moj bel hong, ma bën me sy, ma bën me dor. Ma bën me sy, ma bën me dor. Të pe djali në obër. Ma bën me sy, ma bën me dor. Të pre djali në obër. Tek shtëpia me dëra, sa dil moj kalesh, dil se flasa. Tek shtëpia dil moj dil ti në dritare.